Përshëndetje të dashur shikues të radio televizionit Alpce. Edhe sonë të si zdona tjetër, jemi me intervistat speciale. Bashkë me ne është një udhëhecë e ndrimit në aeroportin e Malmës. Ajo është Alba Kamberi. Mirë se erdhe Alba. Mirë se u gjej, faleminderit shumë për ftesën. Për shikuesit tanë, nga vjen Alba? Alba vjen nga Prizreni. E lindun edhe rritun në Suedi. Shkollimi juaj, Alba? Shkollimi jam gjimnazin e kryen për turizëm, deka turizëm, edhe ca kurse që ka të bëjë me turizëm, domethënë, mas gjimnazit. Ju jetoni në Malmo apo? Në Malmo, po. Cila është puna juaj e parë këtu në Suedi, Alba? Puna e parë në Suedi për mua ka qenë puna e hotelerisë, domethënë si recepcioniste, gjithmonë kam punuar para aeroportit. Është puna e parë jamja. Hera parë që aty kam, ja kom njësë me punu me gjendë të në tjashtme që kanë ardhë në Suedi, që kanë ardhë me vizitu shtetin suedez, aty praja ka fillu. Në cilin vit fillove punë në aeroportin e Malmës? Në vitin 2015 bohen 4 vite që ja kom fillu punës në aeroport. Do me thonë po, 4 vite i bjen që ja kom fillu. 4 vite. Alba, cila është detyra jote në aeroportin e Malmës? Detyra jam si agjente e aeroportit Malmës është me u siguru që se cili pasager, të më thonë që u thonë në prej aeroportit Malmës, me u thu me siguri, të më thonë na e kemi prioritet sigurimin edhe komoditetin e çdo pasageri. Detyra jam është që mi udhëheq kolegtë mi, kryesisht në check-in. Do me thonë, duhet më siguru që se cili check-in, se cili sporteri check-init është i hapën në ko, që të mbyllet në ko. Më siguru që se cili agent e ka sporterin e vetë, edhe që me indimu këtyrve. Sa punëtor janë në ndrimin tënd? Jam prafërsisht 40-50 punëtor. Dhe ju, realisht, ju dhe që në gjithë të punëtor? Po. Cilat janë vështërsit gjatë komunikimin me punëtor? A hasni në ndërin vështërsit në zërë? Jo, na, dhe më thonë, kolektë me, punëtor që jemi atë, dhe më thonë, gjithmonë, të gjithë e dinë se që ka bojnë. Dhe më thonë, nuk ka kur farë problemi mes kolegëve të me. Dhe më thonë, gjithë jemi mirë njohës për situatat, që mujmë në ndodhë. Do më thonë, të gjithë i dim sistemet e qekinave, gjithë jemi mirë njohës për gjithë shka, kështu që kur nuk në ndodhë që me pas dishka. Nga i gjithë kjo staf, a ka dhe shqiptarë tjerë, apo jeni edhe në? Ka dhe shqiptarë tjerë, po unë jam shqiptarja të parë. Do më thonë, në ndrimin tuaj ka dhe shqiptarë tjerë? Ka dhe shqiptarë tjerë. Shumë mirë. Alba, sa bashkëpunoni ju me pjesën e kontrolimit të pasaportës? Ma mërmenja që 90% të, du më thonë, kur të vjen pasageri në aeroportin tonë, 90% të kontrolave të pasaportës jemi na ata që i këshyrim. Du më thonë, hapi parë që bënë aeroport është, du më thonë, shkanë check-in, dorëzanë pasaportën, aty na du të më qenë ata që në më thonë i kontrollojmë pasaport, viza, gjithë shka, që do që tjetë, jemi në atë pare që i kontrollojmë. Dhe më thonë, vetëm aty, na i kena bu, dhe më thonë, 90% të punës. Dere tani, 4 vitë dhe punë? Pa. Cilat kanë qenë vështërsit dhe më të dhajë që ujatë në aeroport? Ditë e para, kisha, jo përveç me, dhe më thonë, sigurisht që dhe shikusit këshin pas dështirë, të njihen, jo vetëm me meritë, po edhe me vështirësit e parat punës. Po, a e ka vështirësi, ka shumë. Po sefte, dhe më thonë, sefte si agente, dhe më thonë, në fillim, dhe më thonë, është fillan si agente në që kene, dhe më thonë, se cila destinacion i ka reglat e pasaportave të veta, duhet, dhe më thonë, prej qekinit në që kene, mindru, dhe më thonë, me ditë qëfar regl të pasaportës ka destinacioni. Kjo është një gjatë që testohemi qdo vit testohemi për kësi gjana.
Kështu që ka ndodhur për shembull që dokumente gabum kena qënë në destinacion të gabum. Ajo nuk është mirë, për shembull. Ajo është një gjatë tipike që e bën një agjente e re. Kështu që ajo ka një vështirësi shumë e madhe. Normal edhe kur të ballafaqohem me pasagjerë, me disa pasagjerë janë shumë, pak ma të zarshëm për mu komuniku, ama për ca për t'ja dalim. Ju aty keni të bëni me komunitetet ndryshme. Pa. Dhe cili komunitet për ju është më i vështiri realisht, që keni problematikat ndryshme? Shpesoj mos janë shqiptarët. Faktikisht janë shqiptarët. Janë shqiptarët se, dhe më thonë, është ka shqiptarët shkojnë, dhe më thonë, qaj destinacion ku shkojnë shqiptarët, në aeroportin e Malmës është destinacioni më i largë që kemi, dhe më thonë, që ka ma shumë, edhe i ka pasaport, e këto reglët e pasaportave i ka ma ndryshe, ma speciale, dhe më thonë, ka ma shumë punë, ama edhe kur të flasim me pasagjerë, sidomos me shqiptarë, dhe më thonë, hasim shumë vështirësi, se shqiptarët normal jam pak ma ndryshe, se gjënë tjerë, mi pa peca për t'ja dalim. Po dhe që jemi më të mirë. Jemi më të mirë. Alba, ne edhim që Wizz Air dhe më tonë është destinacioni i vetëm që ne mund të votojmë për në Shkup. Pse jo në Prishtinë? Në Prishtinë e ka, dhe më tonë është shumë shtirë. Deri tash kemi bashkëpunu me aeroportin e Prishtinës për në mujtë me hapë linjen ma me Prishtinë. Ka vetëm gjatë sezonave të verore, dhe më tonë gjatë sezonës verës ka. Kena pas, këtë verë nuk më mene që kena me pas, mirë po kena pas diri tash, ama linje direkte gjatë tër vitit, nuk besoj që kena me pas, për arsye se Wizz Air, do më thonë, këtë ka të bëj me financat, me budgetin e këtyve, do më thonë, Wizz Air njëherë duhet me pas një bazë në atë destinacionin. Wizz Air ka bazën e Shkup, për atë arsye, Wizz Air i bjen ma letë, do më thonë, me quar plan në Shkup edhe më këthy. Është në bërë në ekspertisë se sa autarë shkojnë, sa autarë shqiptarë të Kosovës shkojnë dhe atërojnë në Shkup? A ka më shumë të Macedonisë apo të Kosovës që atërojnë në Shkup? Po, nëse aeroplani i merë për afërsisht 230 autarë, më mërmenja që 180 autarë janë shqiptarë. Do më thonë, 78% janë shqiptarë. Shqiptarë të Kosovës? Të Kosovës, po. Po mirë, këtë qifre e keni qusë si shembul në Wizz Air, sepse nëse Wizz Air e ka një qifre t'i ndoshta shumë marënësishme është me qenë pikë synimi Prishtina dhe sa Shkupi. Po, e kemi qusë këtë qifre, e dinë dhe të aeroportit Prishtinës që fitimi në atë mënyrë është shumë ma tjetër, dhe më thonë shumë ma i mirë, mirë po këtë ka të bëj me financën, do më thonë Wizz Airit i bjen më lirë me atëru në Shkup se sa në Prishtinë. Po shkak të pagesave të atërimit në aeroportin e Prishtinë? Po. Në tuaj në veqo në i rast në aeroportin e Malmës ku është alarmu gjithë aeroporti dhe ka që ndoshta të lëshohet komplet aeroporti nga pasagjerët dhe stafi i punojnësve? Po, ka të lëfa raste kështo, dhe më thonë, ka raste që, për shembol, pasagjeri, dhe më thonë, gjithmon është dikosh që e lënë qantën ashtu vetë, dhe më thonë, prunari qantës nuk është aty ku qanta, ajo është shumë keqë. Sepse me njëherë rëthakojnë qantën, edhe qojnë 100 herë ma mërmenja në kontrol të ringelit, ku hinë gjithë pasagjerët, edhe ajo merë shumë ko. Ajo në ndodhë neve shpesh, mirë po ndodhë edhe që kemi, për shambull, kemi pasagjerë që kanë, për shambull, që apë di lezin sigare mrena, timi sigarës shkanë detit të alarmi,
atër po në alarmi madhë në aeroport, atër une si agente e aeroportit do të me njëherë gjithë pasagjerët që janë në terminal, mi qitë jashtë, e tani vim na personeli aeroportit. Dhe më thonë sigurimi, dhe më thonë prioriteti ynë, është gjithmonë pasagjeri. A këndohë në herë me hyllë, armë paleja në aeroport? Ka ndodhë, mirë po shumë rallë. Ka ndodhë, mirë po atër policia me njëherë i kanë zonë. Mu me intereson shumë që a ka kontrol kur të aterojnë në Malmo, sepse unë asë njëherë s'kam pas rast me takune e kontrolën, si kur që ka kontrolën në gjitha shtetet tjera të Europë. Po, ata vinë e shkojnë kontrola. Nuk janë atë gjithë, ama vinë. Do më thënë me i fjalë ka? Ka, po, ka. Orari ju i punës, Alba? Orari jemi punës, mundet me qenë prej orës 2 natës, dhe në 2 ditës, prej orës 5 mëngjes, prej orës 12 natës, do më thënë punaj, qëfar dhe loj orari? Êshtë i levishëm, do më thënë, nuk është i caktum. Nuk është i caktum. Sa herë në vit e vizitoni Kosovën? Njëherë në vit, normal, mi po kur të më vjen mundësia, kam qef më shumë me shku. Do më thënë, tash vjet, kesh 2 herë. Do më thënë, është diçka që du me vazhdu. Kështu që jo vetëm një herë, po 2 herë, 3, kam qef me vizitu. Ku i praktikon një pushimit dhe ore? Në shtetet e ndryshme. Në Kosovë, do më thënë, vi vetëm për familje, për kështu sane, qështu sane. Mirë po, pushimit dhe ore, si për plajsh, për kështu gjana, normalisht në Shqipni, mirë po dhe në shtetet e ndryshme. Cilat janë udhëtimet më të lira nga Malmo? Për cilët destinacione? Momentalisht, destinacioni më i lirë, që është tash, është për në Poloni, dhe më thonë Rizeri për në Poloni, edhe për linën e re që e kemi tash për në Oher. Do më thonë në Poloni edhe për në Oher. Në Oher, linja re, do më thonë është ka fillu dhe nuk në do ndërpreja. Do më thonë nuk është sezon verore. Nuk është sezonale, është tër vitin në kamus. Ordo, për e këthejmë edhe i herë Wizzairit. Sepse jo vetë mu, për do më thonë kjo intereson gjithë shikuzve tonë. Nga që ne utojmë për në Shkup, do më thonë në vend që të shpenzojmë qindra euro në Prishtinë, ne jalojmë Maqedonisë. E them qindra euro nga që gjdo u tharë, ose duhet me marrë një taksim me shku dhe në Kosovë, ose duhet me huazu një makinë. A ke qenë do një herë ti personalisht për qështën e Wizzairit me komunikum me personat kompetent të aeroportit të Prishtinës? Po, unë e kam komunikum me ata, koqra gatë. Ata, dhe më thonë, ata si pas atyve, ata po më ndohen që mu hapë kjo linjë. Mirë po, si që thashe dhe më herët, Vizeri dhe më thonë e ka shumë shtirë mu hapë aty, shka që baza nuk e ka aty. Dhe më thonë është shumë shtirë për Vizerin me hapë një bazë në Prishtinë. Në Shkup e ka. E kështu që nuk e di a do hapët Masanena, mirë po njëherë për njëherë e ka shumë zarë, shumë shtirë. A ka mundësi me qenë edhe qështja e konkurencës, sepse se që dimë edhe aeroportin e Malmos, e aeroportin e Prishtinës dhe aeroportin e Shkupit e kanë Turqë? Po, ama nuk është njëta firë që e ka. Jo, nuk është njëta firë. Po mundën me qenë konkurencë shumë të ndaj me zvetë? Mundë me qenë, po. Synimi edhe tua për të ardhme, ku është e vetë në Alba? Prapë në aeroport. Përse i në aeroport? Po, aeroporti është zemre. është aty ku, në më thonë, gjithë thamë, aeroporti është shpia jam e dytë, se, në më thonë, në aeroport ndihë mirë. Në më thonë, pej zvogli, në më thonë, e kom pas qef aeroportin, i kom pas qef stuardesët, këto që janë, këtë që ka të bëjë me aviacionin, shumë i kom pas qef si fëmi. Edhe arrita me hynë punën aty ku kom dash mas shumë ti, kom përnu dhe në Kopenhagë, në aeroportin e Kopenhagës më përpara. Mi pa tje pak largë, kështu që prapë së prapë në aeroportin e Malmës u rikëtheva edhe më pëlqenë shumë. Kështu që më mërmenja që
Mas 50 vjetë, 50 vjetë, haloja ma të. A ki mendu që me shku me dhe në kontributin të edhe në aeroportet e Kosovës, Shqipërisë? Kam shumë qef, edhe me më konë në aeroportin e Prishtinës, po nu, me kështu që funksionojnë ata, që shështë funksionojnë sistemi të tyve, edhe, dhe më thonë, ku ka, aeroportet shqiptare kam shumë qef, më konë atë edhe. Alba, cili është mendimi juaj për televizionin e parë dhe vetëm shqiptar në Suedi, Albse? Është televizioni është shumë i mrekullueshëm. Shumë urime për emisionin, se seriozisht kena pas nevoj për një emision shqiptar në Suedi, kena pas nevoj. Edhe jemi shumë shqiptar, kështu që mendoj që nëse, të më thonë, nëse mbledhëm bashkë, kontribuojmë gjithë bashku, mendoj që kena mi arritë shumë me këtë emision. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, këtu ndahemi bashkë, faleminderit dhe miru takofshim në emisionet tjera.